E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot, sa jashtë i vetmi që meriton falenderim. Ai nuk ka fillim, nuk ka mbarim, ashtë i gjithdijshëm i plot fuqishëm. E falenderojmë Allahun Dhul Gjelal që na ka dhonë shëndet, që na ka dhonë jetë, edhe neve jemi këtu zbashku në këtë ditë gjigante e madhështore, falenderuese ndaj Allahut Dhul Gjelal në këtë ditë gjumaje. Falenderojmë Zotin Gjeleshanuhu që na ka bërë pjestartë këti dinit islam, kjo fejë që jep shije gjdo punës, gjdo aktivitetit, gjdo veprimtarijës tonë që neve e bëjmë, e punojmë dhe e shqyqojmë, apo kemi nostalgji dhe dëshirë për të regullu diç, të i madhi Allah Gjeleshanuhu e Gjeleshalu jemi të shpërblymë. Do shurit e mi, gjithmonë bëjmë përpjekje që të rrahim disa tema që janë të nevojshme për shoqërinë, po sidomos për lokalitetin tonë ku jetojmë dhe ku veprojmë, sepse këtë rreth e njohemi, supozojmë se e njohemi më mirë. Mirë, po kush e gjen veten në këto thënje, në këto ligjërata javore, lutëm që të jenë të dobishme për çdo besimtar dhe besimtare. Dashurit e mi, bota islame sot duhet të edukoj fetar që janë sa më afër parimeve të fesë. Qëllimi i çdo predikusit islam, i çdo mësuesit fetar, duhet të jetë që sa më shumë të bëj përpjekje për me eduku fetar që janë sa më afër parimeve të kësaj feje. Ky duhet jetë preokupimi i çdo një ftuesit që fton në këtë din gjigant islam. Islamit i duhen fetar të mençur. Islamit i duhen fetar që maksimalisht e njohin fejen. Nuk po thonë superior, mirë po gjërat elementare, bazike, të patjetërsueshme, të ato bazat e fejes, duhet t'i nje çdo njoni prej neve. Besimtar, lidhuni ma shumë me parimet e kësoj feje, me mësimet e kësoj feje, dhe me idealet e kësoj feje. O ju besimtar, edhe njerë po përsëris. Lidhuni sa ma shumë me parimet e fes, me vlerat e fes, me mësimet e fes, me idealet e fes. E sa ma pak me figurat fetare. E sa ma pak me figurat fetare. Pse me figurat fetare? Do të shohim pak ma vonë. Tri gjëra, neve duhemi mu dakortu tash që në fillim, tri gjëra duhet me i paraqit neve, me ja kujtu vetës dhe çdo njerit prej neve që në fillet e para të fetarizmit tonë, kur kemi fillu me mësu diç për fen, dhe kur do të fillani ju dhe cilët jeni fillestar të fejes, tri gjëra kanë më të shoqëru, pa tjetër se kanë më të shoqëruen. Dhe nëse je i kujdes shumë, besoj që kemi marrë një fetari të shëndosh, kemi marrë vlera të shëndosha, ideale të shëndosha. Nëse nuk i ke parasysh këtë trija, besoni që vlerat fetare të ti nuk kanë me uqmu, idealet fetare të ti nuk kanë me uqmu, po të ti ma shumë kanë me uqmu figurat, emnat, personalitetet, udhëhecësit, se sa vlerat do thot fetare. Do shurit e me e para që të paraqitet gjatë rrugtimit të fejes është vlerat, parimet e fejes që i lexojmë neve në Kur'an dhe në traditën profetike. Dashurit e mi, paqja është prej vlerave të fesun. Po edhe nëse një lider, një figur, një person bën veprime të kundërta anti-paq, mos thuaj se Islami ka fojët,
personi, figura i kafajët, jo do thot këtë din islam. Se vlerë është paqa, vlerë është drejtësia, është ideali fejës tonë drejtësia. Nëse takoni në i lider, në i figurë emblematike, nëse takoni në i përfaqësues, në i simpatizant të fejës, që nuk është i drejtë, mos e akuzani dashurit e mi këtë din islam, se din islam vlerë, parsore, ideal parsor e ka drejtësien. Vlerë e fejës është mëshira. Kur të shini fetar që nuk janë të mëshirëshëm, mos e akuzani fejën, personi, figura, emni i kafajt, ju feja. Vlerë e fejës është një shmëria zotit ati i qofsh mi falë, saj është një përveçti tjetër nuk ka, është i gjithdishëm, i plët fuqeshëm, është i pastër ti madhi Allah dhul gjelal. Figurat, mos i adhurani. Dëvët shmëria është ideal i fejës tonë. Nëse shumë i figura, udhëheqës, praktikantë, fetor, po nuk janë devotshëm, mos e akuzoni dinin islam, se kjo është vlerë fetore, po ky bërci i vlerave nuk është në nivel. A? Respektimi, dashuria, humanizmi, e të tjera të shumta janë vlera të fejës. Andaj, ka më në të shoqëru ty dhe mu vlera, kapnu për vlera, mos u kapni për individ. E dyta, na dalin disa figura, disa njerëz që janë afru idealeve, vlerave, i kanë zbatu vlerat. Mirë po, njerëz që i kanë apliku vlerat, duhet nderu dhe duhet respektu. Fejs gjithmonë i duhen figura, i duhen lider, i duhen pres, fejës i duhen këto gjëra. Fejës, apo feja nuk guxon të mbetet vetëm një doktrinë që spjegohet teorikisht, por duhemi t'ju themi se vlera fejës është më e madhe se sa mund të jetë, do thot një individ. E dashurit e mi, kjo komo na shoqëru neve të gjithve. Edhe e treta, metodat që njerëzit i kanë përdorur për me i bartë këto vlera. Këto gjithmonë kanë më na shoqëru. Metodologjia ndryshon me ndryshimin e kohërave, me ndryshimin e gjeneratave, me ndryshimin e vendeve. Një metodologji e paraqitjes së fejës që është zbatu dikon në një gadishull, nuk do të thotë se mund të jetë praktik në gadishullin tjetër. Nëse është apliku në një pozitë gjeografike të caktume dhe ka qenë shumë e suksesshme, nuk do të thotë që ajo vlerë dhe ajo metodologji më falni me u praktiku ndoshta edhe tek ne, se tek ne mundot me sjell pasoja. Neve duhemi me analizu dhe duhemi me studiuar mentalitetin, pozitën gjeografike, idenë e njerëzve, formimin e njerëzve dhe duhemi me gjetë modus, model adekuat që neve këto ideale, këto vlera ju jap, këtyve vlerave, këtyve idealeve ju jap mi shpirt edhe bëhemi të suksesshëm. Andaj, njeri ju mund të bartë vlera, por s'mundet me konë vetë vlera, sepse njeri ju është i mangët. Njeri ju mundet me bartë vlera, por nuk mundet me konë vetë vlera, se njeri ju në krijimin që e ka kriju Zoti, është i mangët, është harrëzgji, kërë jakona dësene, edhe hup, bjen ngërmi, por nuk do të thotë që vlera ka humbën, vlera është do të thotë diçka tjetër. Na kur të besojmë se një njeri është vetë vlera, na e rrezikojmë vlerën. Pse? Sepse luhatja e tij është luhatja e vlerave. Disa fejnë i kanë, disa fejnë i kanë shejtnu njerëzit dhe njerëzit i kanë bërë simbole të vlerave dhe devijimi tyre
ka kuptu devijimi i vlerave. Janë disa fe që i kanë shejtnu njerëzit. Në islam njeri është njeri, nuk është me lojke. Njeri gabon. Njeri është relativ. Mund të jetë kështu, po mund të jetë edhe anën tjetër. Ta ketë. E disa fe i kanë shejtnu njerëzit. E kur kanë gabu njerëzit, ju kanë thonë atyve vetë vlera, kur kanë gabu njerëzit, i kanë humbën edhe figurat, po edhe barcit e vlerave. Te na nuk e kemi këtë problem. Po hoxhi i madh, po dietari i madh, po ka lajthitën, po let lajthitaj, por vlera është diçka tjetër, e ai hoxha, ai dietari, është do thot diçka tjetër. Me një fjalë, nëse hoxha të thot kështu, e kuroni thot në djathtë, ti veç për shëndete e respektue, e ki Kur'anin djathtë. Nëse ka deviju filoni, nuk ka deviju vlera, o Allah, unë nuk po vimu falë, për shka, po ase një shka boni a i filonia, po aja është filoni, nuk është vlera, aja është bartës i vlerave, që gjatë rukëtimit ka lajthit, dhe i ka përbuz vlerat, e Allahu e ka përbuz atë njeri, atë emën, atë person, atë individ, po jo dinin islam. Dinin islam mbetet i atil vler ideal, i pathyshëm, pa mor parasysh që bartësit e këtyve vlerave mujnë me lajthit dhe mujnë me deviju. Na nuk i sakrifikojmë vlerat për hatër të individve. Kjo duhet jetë e kjarë të këna. Na shpesh mundohemi mi arsitu disa persona që ndoshta në situatat e caktuare janë tregu të më shirëshëm. Mundohemi mi arsituen. Vlerat nuk devijojnë, e bartësit e vlerave mujnë me deviju. Doshurit e me, po kam dëshirën këtë gjuma me ngrit pak edhe qështjen e predikimit. Po edhe fetart me u dit ka me u kanalizu. Po edhe fetart mos me qenë në mjegull. Po edhe fetart mos me qenë peng i individve, i figurave, a? I atyve që me rëzimin e tyve rëzot edhe kë. Ka thonë hoxha që shto dhe pikmo. Këtë hoxhën tjetër se nga se kë nuk ashtë hoxha jam. Jo mërdosurit e mi. Jo kështo. Jo me këtë mentalitet. Duhet mormi nga të gjithë. Vlerat. Individi emni mbetët do thot emën. Ndoshta i ka mbet, ka lajthi dikun. Po vlerën, unë e ja respektoj do thot që e ku marë. Ku lexojmë vlerat që i kanë bërë shokët, dhe shokët e Muhammed Mustafas, dhe dietarët, qëfar metoda kanë përdorë, besoni që ka njëherë befasomi në ditën e sëdme. E ta shtrohet pytja, a është kusht që na të njëjtat metoda me i përdorë sëtë? A është kush që na të njëjtat metoda me i përdorësat? A kanë ndru sfidat? Atëherë kanë pas sfida tjera. Sot kemi sfida tjera. Ata janë sfidu me tjetër gjë. Neve sot sfidohemi me gjëra tjera. Sot luftohet bidati, që luftohet bidati, me metodologjin e para 1000 viteve. Jo, doshurit e me. Jo, neve sa duhemi me luftu me metodologjin e sodit, por me bidatin e atëherit është synu tjetër gjë, e me bidatin e sodit krejt synu o dishka tjetër. Duhemi me qenë si fetar shumë të meqëm, shumë vizionar, shumë të urt, ata njerë që i ledzojmë mesin e reshtave, jo vetëm tekstin. Po dhe mesin e rejshtave. Shqyqan, më ka pëlqy për këtë tem, pamas, fjale Allahu Dhul Gjelal. Mirë po edhe mendimtarve se si e kanë komentu ajetin me numër 34 të kaptinës e tëvbe. Ju kësha këshilu kur të këthejmi mas gjumas me ledzu. Ashtë në faqen 187 të Kuranit familjart, ajeti me numër 34 i kaptinës tëube. Që thot, ja ju e ledhine amenu, o ju të cilët keni besu Allahun, mu ty,
ti, aj, ajo, ne, ata, ato, gjithve përna përshëndit, dhe përna qënë selam, i madhi Allah dhul gjelal. Inna këthiren min al ahbari war ruh, bani la jekuluna amualan nasa bil batil, wa jesudduna an sabilillah. Po thot i madhi Allah, o ju të cilët keni besu, dine se shumë prej rabinëve dhe shumë prej priftërinjëve në të kaluarën e kanë pas ngron pasurinë njerëzve pa të drejtë dhe kanë largu dhe kanë pengu prej rrugës së drejtë. Zoti po tregon për këtë smundje, për këtë smundje. Subhanallah, kjo smundje mund të më na kaplua dhe neve. Për këtë Zoti po ja tërheq vërejtë dikujt, për më na dhonë pse mu ty edhe të gjithëve, sidomos neve prisave. Po tregon për këtë smundje të shfoqur atëherë se liderët fetorë, figurat, njerëzit eminent kanë devijuar nga rruga e drejtë dhe nga ky devijim i tyre kanë deviju edhe fejnë. Ata vetë si persona kanë deviju, e kur kanë deviju ata si persona, e kanë deviju krejt fejnë, sepse ata janë konë bartës të fejnë, janë konë vlera vetë e asoj, dhe kanë deviju edhe vetën, edhe ata shka e kanë bartë. Problemi është se, kur kanë deviju ata, edhe njerëzit kanë deviju me ta. Pse kanë deviju njerëzit? Sepse ata janë konë vlera, e kur ka deviju zboshku, dhe thot me ta. Njerëzit nuk kanë mundur me i thonë se mbas teje nuk vi, sepse i ke deviju vlerat. Ata e kanë qujtë vetën vlerë. Edhe njerëzit nuk kanë pos kapacitet edhe mundësi mësës i doshën, me i thonë unë e mbas teje nuk vi. Për çka? Se këta njerëzit i kanë besu se këa vetë vlera. E në islam ju, vlera është diçka tjetër, idealja është dhe thot diçka tjetër, kurse individi figura është dhe thot diçka tjetër. Vlerat janë shumë më të mdhoja se sa na. Vlerat janë shumë më të mdhoja se sa na. O gjemot, vlerat respektoni ma shumë se sa individet. Vlerat respektoni ma shumë se sa individet. Na i respektojmë edhe fjallën këtyje që i flasin e bojmë zhurmë. Amo veni nuk është për me bo zhurmë. Na pëdojmë e të respektojmë, amo ashtë e gjuma. Për këta i madhe Allah dhul gjelal ka thonë Kur'an, ju harrifune kelime an me wadihi. Qa kanë bo? Ata e kanë deviju tekstin prej synimit të tina. E kanë deviju tekstin. Ky tekst ka pos një synim dhe diçka tjetër. E ata e kanë deviju që shkanë doshtë vetë. Ja kanë ndru vendin. Shpesh kanë erë ja ndrujnë vendin, a? Bilëm thëj keni o një uqë. Qysh me na keni privubre? Qysh me na keni thonë haram alkoholi? Valoj në Kurani këmë gjithë halalish. Por i menë Kurani gjonë halalisht. A mo dush më kohë shumë i menqëm, janë një katër ajete, dush me ditë forma, koha e zbritjes, dush me ditë rënditjen e zbritjes, edhe dush me ditë që një ajet e ka anulluën hokmen e ati para prak, po e kalon Zotin Kur'an për adhurim edhe për mësim me morë se si ka qenë në të kalumen. A mo, me ata, jo do të, me adhuru Zotin, me falenderu Zotin, me morë mësim, po për me e morën si hokëm, nuk ashtë, se ka thonë Zotin, mos ju afroni namazit e ju të konë të dehur. Me një fjallë, para se më folë, pesa dush, për burë, a? Pesa do thotë sa dush. E shumë ajete tjera, kur ka ardhi fundit, ka thonë, ka dame, ka dobi, po domi është ma i madhë, e fjallë kalonë relative këto edhe pak, po kur ka ardhi fundit kretë, ka thonë s'ka hajrë aty, ashtë e ndalume. Për 13 vite, kanë zbrit këto ajete kuranore gradualisht, deri sa e kanë bindë faktori njeri, mendjen e njeriut, për me hjek dorë nga alkoholi.
Shiqani çfarë metodologjie. Na po menojm për një ditë të rak me pruan babën këtu 5 vaktet me i fal. Na po mendohemi për një ditë, do thot të rak me pru vllahun, me pru mikun, këtu do thot mi falën 5 vaktet. Na po mendojm që ai u kon deri tash anti xhami, anti Ramazan, anti Xherim, anti krejt, po dojmë të thot mi një herë me këthy. O do shurit e mi, metodologji, forma, shoqërim, afrim të një horive, ata do të më na po sjelljen ton me sytë e tyve, kur të na i shojnë sjelljen ton, besimin në praktik neve, besoni që ata kanë me pranuan, edhe ata kanë me filluan këtë din islam. Amo neve po mëndohemi, aty për aty, me njerë, nuk ka, edhe që ka bojmë, asë më godha, mos të foli. Oh, Mamet Mustafaja, 23 vite, o doshurit e mi, 23 vite, mu e kanë shoa, e kanë ofendua, e kanë përbaltua, e kanë internu prej venit, ja kanë konfisku pasionien, e kanë fjoll, në kur s'ka hek dur, do thot prej tyve. Neve, kini vrejt, me shembul praktik. Mohamed Mustafaja në dit i ka thirë shok të vetë për drejk, që vësaj më shirë shumë, ka humbre, bukur shumë, e ka bot vetën edhe pandemia, por nuk gudzon më në alargu pandemia për kësaj vlere, me shku me vizitu mikun, shokun, dashamirin, kojshien, agjen, shokin, mikun, me shku me vizitu me thirë, për drejk, për dark, për iftar, ha? Mos me hub këtë vlerë madhështore, që është, është bereqeti i Zotit në atë shtëpi, i ka thirë. Edhe renin e ka pos njona për bashkëshurtëve, e kjo ju ka tregu shokve se nona juve filonja, se nona, grote profetit janë nonat e besimtarve. Filonja e ka përgadit ushimin, e kësoj tjetërës ti ka hinë gjelozia. Pse e përmeni emnin e saj, e nuk e përmeni emnin tem. Po vjen ushimi, ushtru sofra, ka dole ojshja, aja te prun Hafsa, ka dole ojshja me kra, edhe ja ka derdh kretat, qurba, të shqim, që e ka pos? Edhe ja ka thyja dhe enën, pe i gjelozijës. Hajt posh, zotin e lomë, qitë në vetash, se na imi besimtar, mashallah, 5 vaktet i folmi. Ha? I këthirë shok, mish, dashamir, për herën e port, kanë ardhën shpi. Edhe komoditeti mirë, muhabeti mirë, ta ka përplos të nxerën për para musafirve. Ju një unë ju nërvëzumi një herë tash, alo, alo pa i ndodha, i pari hoxha, u nërvëzumi një herë. Që ka bo profeti Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, është ngrit me busqeshje, dhe i ka thonë, u bo gjeloze nona juaj, u bo gjeloze, ka marrë një endë, edhe të munu me mledhë diçka burë, se s'ka posu shem tjetër, u bo gjeloze, e ajo pasaj i ka rapish ma shumë. Edhe ka ardhë, ja, Rasulullah, posh madhnin e Zotit, kërkoj falje Zotit që letë ma falë. Këm po gjuna, më kopi shejtoni, gjelozia, këm po gjuna të madhë. Tha po, me një kusht, ju lutë në Zotit, ha? Këtë enën, me ja ble, me ja siguruajsh, që ja thejve hafësës. Tha po, ka me bo. Subhanallah, doshurit e me, neve pojmë, me bo më në ndodhë një gjojë këtilë, edhe stërgjyshën, pëdini ta. E për këtan, një pjesë e njerëzve po e ndryshojnë tekstët, i ka ndryshu qysh ju ka konvenu. Neve me bo mja fillu, me i kundërshtu tekstët, qysh na konvenon, dolmi për kësaj feje kretë. Dolmi, për shemëll, aq ko nga trim nga njëherë, sa që befasohemi edhe turpnohemi nasët në 2021. Për shemëll, hynë në gjami jo borë, hënë gjami atje edhe i mytë njerëzit. Qysh far logike është mërbur? Qfar logike mërë është kja? Allah, is ta mërë menja ish? Ha? Po kjo mendje është e ndrësh këto bur. E ndrësh këta është kjo mendje. Nuk është mendje e pastër islame, muslimane. Ha? Sët e shone, ofendon, një mësus, një hoq, që a i kalon në gjurë pozitive, ka dhonë kontribut të madhë, a, thëti, kum shku mas, a i shko një devjum. Pse? Pse e kum po t'i full, dikun musafir kur u kon, t'ju full grave t'huja për dure. Kur mo nuk i fulli ati uge? Kur mo kam ja bloku aty e, kam ja shpërndoj e, pse më në kështo?
falenderoj për kontributin që e ka dhonë. Po ti dush më konë pak më i meqëm. Shiqeni që ka thot profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, men la aqle lehu, la dine lehu. Aj që nuk ka men, nuk ka fe. Kjo fe, ju fletë meqëmëve. Kjo fe, pist, e shpallje se ka bo mendjen e Resulullahit. Shumica absolute a jetëve kuranore, përfundojnë, ja, ulil elbab, o ju të zotët e mendjes, o ju musliman, futne në funksion mendjen. Ne i vevesh me tekste po punojmë e po sqarojmë, kurse nuk po sqarojmë, nuk po shtim funksion meditimin, sqarimin, analizme ju bo gjërave. Besimtori duhet jeti menqon në këtë drejtim. Muhammed Ghazali, njën e për djetarëve të mëdhej, thët, a i cili komen, edhe me deviju nuk tut në pritina. A i që komen, edhe me deviju nuk tut në pritina. E a i cili nuk komen, edhe kur është marë, edhe kur është marë, tut në pritina. Subhanallah. Gjikante për thëta, shkëru në këtë fjallë doshërit e me. Muhammed Ghazali për thët, a i cili komen, edhe me deviju nuk tutna. Kurse a i cili nuk komen, nuk është në mendje në funksion, edhe kur është marë tutna, sepse nuk i zgjatë shumë atina. Nuk i zgjatë shumë atina. Loja me fenë sët ashte loja e mendjes, o doshorit e mi. Për me manipulu një njeri sët, mendjen duhesh me jamarë. Si t'ja marrësh mendjen dikujt, e manipulan qysh dush. Sot, bota, njerëzit me idejt caktume, me mision caktum, po e marrën mendjen e disa njerëzve, dhe po e dirigjojnë, dhe po e mësojnë se qka me bo. A? Edhe po bojnë këta që po i shofim. A? Havaregjët, janë konë njerëzit matë sinqertë. Ma devotshmit, veç men nuk kanë pasur. Edhe për këtë arsye, kanë bytë shokt profetit Muhammed a.s. Kanë bytë djetar. Atyve nuk ju ka mungu sinceriteti. Atyve nuk ju ka mungu devotshmëria. Po ju ka mungu mendja, o doshurit e mi. Mendja ju ka mungu. E mu edhe ty sëd, nuk godzën më na mungu mendja. Ledzani, mësani, studiani, sqarohuni, analizane, futni në praktik, në logik, ata shka e dini. Për këta Zoti ka thonë, të fe kërufi, meditani, në ata shka ka kriju Zoti Dhul Gjelal. Meditani, analizani, nalnu me minuta, me orë, duka analizu njerijun, duka analizu pëmën, duka analizu këtë qjelë, këtë yje, këtë djelë, këtë hanë, këtë planete, lërgësia prej tokës të qjeli, pe qjelit por të i dytë, i sashtë, i treti, meditoni këto, sepse vetëm kjo i jep fuqi, shpirt fejës tonë. Doshurit e mi, do të vazhdojmë këtë tim edhe një avën e arshme, po në zonësat e gjamis po vinë vënë bre. Në zonësat e gjamis mas i po rejzili. E mësusën e kam aty, shka kishin me mësusë i doshur ato në zonësa që vinë të rajzili. Ato vish vinë të arsyshme, jam konë këto. Te i lumi Allah, është arsyshme, ishala e mormi shpërblimin e gjumas, po me morë të plot shpërblimin e gjumas, edhe mi morë një horit, ka pak me morë e me u paji se jemi të jetu me një ku, ku neve nuk janë të na u servu sendet e pastërta në për televizionin, në për radio, bile ju këshiloj me i fi këto ditë televizionat, se dojnë më na terrorizu e burë. Pëmbjelin frikë, pëmbjelin arogancë, pëmbjelin urrejtje, pëmbjelin gjëra do thëtë negative, e kjo popull ashtë i paqës, i dashuris, edhe i harmonis, krejt në fund doshurit e me, jemi para dy ngjarjeve shumë të rëndësishme. Jemi para 17 shkurtit, ditës e pavarësis. Uroj juve, uroj nemën të juve, nemën tem. Pas pari familjet e dëshmorve, invalidët, veteranët, uroj gjithë ata që ndërshejkuj kanë kontribu për këtë ditë. Një pjesë e tyve nuk mujten me arritën.
Hamdulillah, Zotin neve na dha fatin për me arrit këtë liri, edhe jemi këtu, festat komtare dhe fetare, i manifestojmë, lirë shumë i manifestojmë. T'ju tregoj me vladëve tonë për sakrificën shekullore, për sakrificën e luftës, për njerëzit, t'ju tregoj me vladëve tonë, na për shkolla, në zonësave tonë, mos t'i knaqmi vetëm me disa kongë dhe me disa, mirë, po t'ju tregojmë se sa njerëz janë bytën, 1912, e sa janë bytën para asaje, sa njerëz janë internue, kanë shku në Turkije, kanë shku në Sirije, kanë shku në zazje, cilat janë konë tokat e tonë, cilat janë konë njerëzit e tonë, e sa janë dhunue, sa janë përsekutue, sa janë bytë në përqelie, sa janë bo, t'ju tregojmë se vallaj gjeneratat e sotit, pak po kanë njohuri për këto vlera që i ka posë popli jonë. Dhe e dyta, po na vjen 14 shkurti dita zgjedhjes, ju porosis juve, ashtë obligim fetar, dilni komplet me familjet e juaja, që ta realizoni atë dëshirë që ju jeni përcaktuar të ajo, ashtë amanet vota dashurit e mi, ashtë amanet vota dashurit e mi, ashtë halal, ashtë legjitime, sepse mësusi Erdoganit pa të thonë, nëse ju nuk e bani politikën, të tjertë ja bëjnë politikën. Allah na përdojnë për hajrë dhe për të mirë, velhamdulillahi rabbel alamin.